Mishë të dashur, tashmë jemi në hapësirën ku do të prezantojmë ofertën e BIS CTV për ditën e sot me një produkt fantastik që nuk vjen i vetëm, edhe pse vjen me super çmim, ka dhe një dhuratë për të gjithë ju. Kesi është me mua si çdo herë, mirë se erdhe Kesi sërish. Përshëndetje Stella, përshëndetje mish. Sot sjellim pra një produkt të ri, do njihemi me të, sjellim risin në fushën e fitnessit. Super. Sjellim në këto momente kanatiret e reja. Power Slender, kanatiere të cilat ndihmojnë në stimulimin pra të djersitjes dhe për të pasur një trup të tonifikuar dhe një barkë pra pa asnjë pikë dhjami, po e them tamam. Pra është për të gjithë ata njerëz të cilët ndoshta në këtë periudhë të vitit duan të humbasin disa kilogram më shumë dhe ti heqësh ato kilet e tepërta shpeshherë është një mund shumë i madh. Por nëse kemi një ndihmë si Power Slender, besoj çdo gjë bëhet më e lehtë. Cila është arsyeja? Çfarë ka të veçantë kjo kanatiere ndryshe nga kanatiere të tjera të fitnessit? Kjo kanatiere pra e veçanta e kësaj kanatiere që na bën na stimulon djersitën është shtresa e saj e brendshme. Pra, shtresa Osmotec. Kjo shtresë shërben si një rregullues temperature, pra në momentin që bie në kontakt me lëkurën, stimulon menjëherë djersitjen Stella dhe ndaj na bën të biem pra në 10 minutat e para që ne e kemi mbajtur veshën, menjëherë fillon pra tre fish më shumë djersitje sesa në një moment normal, më kupton? Dhe kjo bën pra djersitjen, të stimulon djersitjen, të heqë të gjitha dhjamrat dhe fillon me njerë shkrirjen e tyre. Duket, mund të ma japësh pak në mënyrë fantastike, në fakt është mëse e dukshme pjesa e brëndshme, e cila realisht që në sy kuptohet që kryon këtë lë efekti për cilin Kesi po nga të regon. Shpesher, njerëzit që duan të dopsohen, në mënyrë primitive zjedhin të mbështjellin trupin e tyre me plastmas, në mënyrë që të krijohet ky vakumi dhe kjo lloj djersitje. Dhe këtë i kemi hasur shpesh, ndaj gjithmonë e kërkojmë të mirën, t'i ndihmojmë sa më shumë të gjitha ata që po na ndjekin në këtë momente, pra me kanatieren Power Slender, me shtresën e saj të brendshme Osmotec, e cila stimulon menjëherë djersitjen dhe bie në sapo bie në kontakt me lëkurën, ju filloni menjëherë të djersisni dhe jeni më pranë një barku të tendosur, pra pa asnjë dhjam në trupin tuaj. Pra, për të gjithë njerëzit të cilët bëjnë aktivitet fizik, natyrisht do të ishte një stimul i nevojshëm, por edhe për ata të cilët bëjnë aktivitet fizik, mund ta veshin edhe në daljet e tyre të zakonshme dhe do të djegen kështu më tepër kaloria. Sigurisht, kjo është një avantazh tjetër pra i kanatierës Power Slender, sepse mund ta përdorim nuk ka nevojë të mbajmë dieta drastike apo ushtrime të rënda, Stella. Mund ta përdorim thjesht duke ndërhyrë në shtëpi apo duke u marrë me punën e saj. Mund ta përdorim gjatë një shëtitje, pra është dhe përfitet me një herë pra me lëkurën dhe në momentin që ne e veshim mund të dalim dhe nuk duket as pak. Dhe cili është çmimi që na vjen ky produkt sot, sepse besoj ky është kuriozitet i kryesor kur prezantojmë një produkt të ri. Ky produkt pra kanatiera Power Slender dhe jo vetëm vjen bashkë me dhuratë me xhelin dopsues. Për vetëm 3.990 lek, vjen me njëherë në këto momente, mjafton të kontaktojnë në 04-431-4362. Ky produkt fantastik bëhet juaj, ju keni një bark të shesht dhe plot muskuj. Në të njëjtën kohë. Me qënë se kemi këtë super dhurat, e cila shkon më së miri për 7 me Power Slender, pse është zgjedhur ky produkt e për dhurat? Sepse të dyja bashkëveprojnë mirë me njëra tjetrën? Sigurisht që po, Stella. Ne kemi sjell, pra të gjithë mund ta veshin kanatierën dhe mund të përdorin një X gel të preferuar. Po ne kemi menduar për të gjithë ata që nuk e kanë këtë gjë, kemi menduar t'ia bëjmë më të thjeshtë. Pra, ndaj kemi sjell Slend 30, ka qenë produkti on top i verës, ti e di besoj. Veprimi, pra një përbërje e të gjithë ingredientëve bimor, bën veprimin e tij reagon pra tkurrjen e qelizave dhjamore e të gjitha, bën tkurrjen e tyre dhe menjëherë shkrirjen. Duke që në kombinim me kanatieren Power Slender me shtresën e saj të brendshme, menjëherë pra kemi arrit efekti shumë dëshiruar. Dhe ky krem natyrisht është një super produkt për arsyen e vetme se në rastet kur keni ndonjë ceremoni dhe doni të bëni një veshje fantastike, natyrisht vetëm në 30 minuta ju mund të ulni gati deri në një numër. Dhe në rastin kur ju përdorni edhe Power Slender, këto të dyja bashkëveprojnë dhe besoj do të keni gjithmonë më tepër një bark të sheshtë dhe një bel edhe më me tepër forma. Sigurisht, qoftë para apo pas, pra mjafton t'i përdorim të dyja dhe gjithmonë do jemi një hap e më afër një trupi perfekt, le të themi. Por duhet të theksojmë diçka, Kesi, që kanatiera që ti tregove i dedikoj meshkujve. Megjithatë, janë të ndara, janë më vete për femrat që janë në krahun tënd. Dhe ja ku është kanatiera për femra dhe për meshkuj, pra secila vjen në 3.990 lek, masën e zgjidhni ju, ju vjen dhuratë bashkë me xhelin dopsues. Dhe besoj është një nga super produktet që do të shënohet
pas dimrit, kur është periudha që të gjithë ndërgjegjësohen të bëjnë pak më tepër aktivitet fizik dhe jo vetëm, edhe të arrin, po themi, trupin që gjithmonë e kanë dëshëruar, kështu që të tilla veshja apo të tillë krembra janë një nevojë domosdoshme për meshkujt edhe për femrat. Natyrisht mund të porosisin në numrin në 04-431-4362. Pra, një kanatiere Power Slender, qoftë për femra apo për meshkuj, bashkë me gelin dopsues durat. Siç mund ta shikojmë në stila në këtë moment, pra, pa pasur ushtrimet e tepërta, qoftë dhe nato të leta, mund të veshim kanatierën dhe menjëherë kemi tre fish stimul djersitjeje. Imagjino në rastet sikurse po e shohim edhe në pamje ku bëhet aktivitet fizik, pra, djersitja është një përmase edhe më të madhe dhe nëse do t'ju duheshin muaj për t'u dopsuar, ndoshta në një kohë rekord edhe më të shkurtër, Power Slender do t'ju a bëj të mundur një gjë të tillë. Dhe shikosh, më fal, ja dhe gjatë xhirove, pra shëtitjeve në brek të detit, mund ta përdorim kudo këtë kanatiere. Pra është vërtet komode, gjithashtu edhe për femrat ose me bra, siç quajmë ne, mund të përdorim poshtë, të do jemi tepër rahat, tepër komode dhe menjëherë gati për një trup perfekt. Dhe besoj vin në të gjitha masat apo jo? Sigurisht që po. Pra masën e zgjidhni ju, qoftë për femra apo për meshkuj, i keni të gjitha llojet e masave. Dhe me njëherë vjen në shtëpinë tuaj me transportin falas. Kështu që në këto minuta uroj të keni filluar në fakt të bëni rezervimet tuaj, sepse BCTV ka menduar që ta sjell kudo që ju jetoni, në të gjitha vendet e Shqipërisë, por është edhe alternativa tjetër duke mos harruar në bctv.al, në Instagram dhe në Facebook, edhe aty mund të bëni porosit tuaja dhe të gjitha gjendet të cilët janë në gatishmëri të plot, përgjigjen, komunikojnë me ju dhe në mënyrë të drejtë për drejtë ja sjellin produktin e shumë dëshiruar. Sigurisht, për vetëm 3.990 lek vjen kanatierja, pra Power Slender me shtresën e saj të brendshme Osmotec, e cila ka gjithashtu dhe një polimer antialergjik, e cila menjëherë vendoset pozitivt me trupin dhe është gati pra për të bërë ushtrime apo qoftë për të ndenjur, mjafton të djersisim dhe të heqim të gjithë dhjamrat trupor. Por ajo që u dua të vë në dukje është se është edhe një kanatiere me forma shumë të bukura. Ndaj, pra, ju teksa do ta vishni Power Slender, nuk do të dukeni se keni veshur një kanatiere e cila ka këtë lloj efekti, por duket se një kanatiere e bukur me të cilën mund të dilni të pini kafe, të bëni shëtitje dhe ndërkohë keni edhe funksionin tjetër të shkrirjes së dhjamit. Ndaj, thash, për të gjithë ato që duan të jenë dhe më rehat, mjafton me bra poshtë e veshin, sidomos dhe për meshkujt që është akoma më e thjeshtë dhe më kollaj dhe vërtet, pra, jep me njëherë një pusitje me lëkurën, fillon djersitë dhe ju jeni gati për të dalë apo për të shëtitur kudo. Dhe ajo çka është më e mirë, edhe materiali i përbërjes, i cili është tetë elastik, i cili vjen për shtat me të gjitha format e trupit, dhe të gjitha me masa përveç elasticitetit. Dhe mbi të gjitha nuk krijon alergji, apo jo çka është më e rëndësishme. Presoria e kësaj dhe në momentin që duam ta heqim, pra mjafton të ngrem kanatierën dhe menjëherë e lëm atë të thahet. Pra dhe nuk e mban absolutisht ujin. Kështu që ujin ose djersën në momentin që ne e lajmë atë. Është edhe praktike pra ndër të tjera. Në të njëjtën kohë edhe për të përdorur. Edhe për të thar, shumë shpejt, për ju që doni ta keni në përdorim të përhershëm. Ndaj përfitoni miqtë të dashur. Në këto minuta për ta përfituar me çmimin ofertë prej 3.990 lekësh vetëm nga BCTV gjeni produktin autentik, original Power Slender, shoqëruar edhe me këtë krem fantastik i cili gjithashtu ju jep mundësinë 30 minuta të humbisni gati deri në një mas në trupin tuaj. Nëse i kombinoni të dyja do të ishte perfekte, por në këtë rast janë të detyruar të kombinojnë të dyja, apo jo? Sigurisht, ndaj kemi menduar, ja u sillim ne. Nëse ju nuk e dëshironi, ne mendojmë për ju, për të qenë akoma më rehat dhe më komod në momentin që e përdorni këtë dhe për të humbur akoma më shumë mas trupore. Kështu që meshkuj dhe femra, të çfarë do lloj moshe, nxitoni të bëni rezervimet tuaja. BCTV sjell këtë produkt fantastik si një rrisi edhe në Shqipëri, në tregun shqiptar, pa u lodhur fare, kudo që ju ndodheni, do t'ju vinë të dyja produktet. Pra, përfitoni kanatierën dhe merrni falas edhe gelin i cili ju tonifikon. Kështu që numri i telefonit dhe një kërkesë e bën të ditur dhe juve ndërkohë mbajeni receptorin gati. Për vetëm 3.990 lek, me njëherë kontaktoni në 04-431-4362. Vajzat ju përgjigjen me njëherë dhe kanatiera Power Slender, qoftë për meshkuj apo për femra, vjen në shtëpinë tuaj bashkë me gelin dhurat, pra me Slend 30-ën, pas një kosto ekstra transporti.
Kështu që është momenti për të bërë rezervimet tuaja, gjeni në masat small, medium, edhe large. Gjithashtu në ngjyrë të zezë, një kanatiere e cila do t'ju bëjë shumë punë edhe për të dukur bukur. Ndërkohë nga krau tjetër askush nuk e kupton që ju po përfitoni një tjetër të mirë që është pikërisht dërzitja e tepërt dhe humbja e kilogramëve të tepërt. Kesi, faleminderit shumë. Edhe për këtë prezantim të ditës së sotme, uroj që ju të keni qenë të shkathët, të përfitoni këto produktet që do të fluturojmë jam e bindur, kështu që është mirë të shfrytëzoni çdo minutë. Ne shkoputemi për pak çaste, ju vazhdoni të qëndroni me misionin në shtëpinë tonë.